Pas protestës që zhvilluan pak ditë më parë fermerët për shkak të mungesës së tregut, Syri Televizion bëri një vëzhgim në teren për situatën. Një prej pikave të grumbullimit të rrethit Malishit, mollët kanë mbetur stok, duke rrezikuar edhe kalbjen për shkak të mungesës së tregut. Pronari i pikës frigoriferike tregon se shkak është importi. Sa është kapaciteti? Sot që plasim është gati të 300 tonë mollë, cilësi e parë. Ju kemi një ditë mesë edhe për fermerët e zonës e Zvirinës? Po, po. Në Zvirin gati mundet gjysmat e prodhimit që janë në Zvirin. Tashi problemi jonë është futja importit. Serbia kryesisht, fut mallë shumë të lirë, cilësia më themë të mirë, po nuk e di çfarë shije ka, se të gjitha ankohen për shijen e Serbisë. Problemi ynë është që kjo mollë të stopohet pak, më thënë të ikë molla jonë. Subjekti që disponon këtë pik frigoriferike shprehet se po përballet me vështirësi për vijimin e aktivitetit për shkak të shpenzimeve të mëdha të investimit, energjisë elektrike dhe mungesës së tregut për shitjen e mollëve që ka grumbulluar nga fermerët. Është investuar gati 500.000 euro. Edhe pa subvencione. Sa është kostoja e energjisë elektrike për frigoriferin tuaj? Sa duhet paguani në muaj? Unë për ta mbajtur mollin cilësor. Mund të qytoni edhe faturat që paguaj, paguaj 3 milion lek në muaj. Kjo situat ka shkaktuar efekt zinxhir. Mos shitja e prodhimit të mollove nga pikat frigoriferike ka lënë pa likuiditet fermerët në Malish. Një prej tyre thotë se nuk ka marrë paratë shitjes së prodhimit vitit kaluar, për shkak se prodhimi vijon të jetë në frigorifer. Në të tilla kushte, fermerët në Korçë kanë paralajmëruar largimin nga Shqipëria duke braktisur përfundimisht tokën.